Ruth Flowers, gjysha më e në kohës. 69 vjeçarja është një DJ e mrekullueshme, e cilja e chart klubin. Në një ditë me diell, ajo zbarkoi në Prishtinë për të sjellë energjinë dhe pamjen e atmosferës që deri më tani kemi pasur rastin të shohim vetëm në Reuters. Si gjithnjë, Prive e përcolli atë në çdo hap, që nga ardhja e saj në aeroport e deri tek hoteli, ku, pas një periudhe të gjatë, ajo shkoi në dhomë të mbushte bateritë për performancën e saj. Derisa moshatarët e Ruth flajnë herët, ne vajtëm në hotel përsëri në orën 11, ku ajo tashmë ishte shëndruar në Mammy Rock, një grua me bling-bling dhe gati për çdo gjë që i sjellte nata. Mosha e bën këtë grua një div të vërtet. Well, it started about 5 years ago. This is the 6th year actually. Aurelien Simon heard about me in Paris and he asked me to meet him in London. I went up to London, he came down, he came over and he said he had this idea to develop an elderly DJ. Well, I thought that was quite crazy actually. But as I've said many times, crazy sometimes works. And here we are 5 years on. Energjia e saj pozitive shpërtheu kur me një kërcim tregoi se ishte e gatshme dhe se do të bënte më të mirën. Just keep in time with the beat. Kërcimi e shoqëron kudo, madje vetë Mammy Rock është e lidhur shumë për muzikën dance. I was dancing before you were even born or thought of. I've always been involved with music. All my life I've been involved with music. I trained as a mezzo-soprano doing German leader and that sort of thing. So music is nothing new to me. I've lived with it all my life. All my father's family were musical and my brother was probably the first DJ in the whole world back in the Second World War. And so, you know, music is in the family. Duket e vjetër, por luku i saj e bën atë të veçantë. Zinxhirat e trash, patikat e saj shumë end, e për të kujdeset ajo vetë me një lloj ndihme nga mbrapa. Oh well, it's a, you know, a rally and he bought me this. He said, "Oh, my girlfriend and I have bought you this present." And it's quite good, isn't it? And yes, a little bit of glitter. Never hurt anybody, did it? Looks good under the lights. Unë jesëm nga hoteli për në Prime Club, ku edhe do të performante. Gjithmonë në përcjele, ajo duke e nga zlyer. Where are you going, Ruth? I'm going to the Prime Club to play a little session. We're going to have a little session to dance. Një energji e pa parë dhe frimëzuese për të gjithë. Me të arritur, mori ngrocin që prishtinasi din të adhuroj. Klubi ishte duke umbushur, e DJ Mimi po kujdesej për të praneshmet. Bang, shfaqet Mammy Rock, atmosfera mbreslënse e ajo hap natën me një këngë të saj personale, 69 Mammy Rock. Turma përshvërthante, e Mammy Rock s'pëndalje i së kërcyeri, buzqeshja e saj dhe kombinimi i muzikës për i bënte të gjithë të lumtur. Pranarët e klubit që kishin sjell gjyshën në Kosovë shihen të impresionuar me DJ-in. Për ne janë sonte që e këna pru një DJ që nuk u gonë kërë, për një me është nejë perfekte dhe të zhvillu nejë perfekte. I në shumë knoqen me njerës që ka ardhë, kanë ardhë, mirë po që ka është të na pak, është që nuk është një që ka ekstremisht ashtu shumë,
interesim i madh për muzikën elektronike, që është për muzikën hip-hop. Mirë për sot e pak, atër i natë shumë të noshën, se pas ka njëzë mashallah. Ideja u konë mas pare me pas diçka interesante, diçka që nuk u konë kur, që ajo u konë ideja e parë, që anë ka duk neve mas interesante u konë një DJ që i ka 69 vjetë, që ajo u konë mas interesante për neve. Me tregu drejt, mas pare e kemi këshyrë që ato se interesim pastaj muzikën e soj, që e kemi po në përvene tjera që ka bo, në ka pëlqy shumë, që është të e kallë dhe që tash këtu të na. I përshëndesim kërejt njerë që jënë këtu edhe... Klan Kosovën! Prive! Ajo vazhdoj të lëshoj muzikë deri pas orës 3 të mëngjesit, ku të praneshmet në këtë mesjavë marrën një nga eksperiencat më të mira. Ndërsa ne nuk do të ishim prive, po të mos ju sjellnim edhe diçka tjetër. Dërsa biseduam me menaxherin e saj, i cili tregoi për projektet muzikore, ku ajo kishte përfunduar klipin e këngës 69. Ekskluzivisht dhe vetëm në prive, për herë të parë, Memi Rock lanson këtë videoklip të ri në bashkëpunim me Rez, të titulluar 69, një verzion internacional. Prive, në VM ju dëshiron shikim të këndshëm të videoklipit, sepse ekskluziviteti pa marë parasysh tentimeve mbetet vetëm tek ne. For real? For real.